Mbrëmjen e sotme jemi tek Majtaj, këtu në kryeqytet, ku I ftuar është DJ Dario, një DJ me vërtet I njohur, është prodhuesi shumë hiteve, të cilat ju besoj se I keni kërcyer nëpër klube të ndryshme dhe I keni shijuar edhe pas here hitet e tij. Në fakt me të do të njemi në këto momente, do të realizojmë me të një intervist, por jo vetëm me të, edhe në agjensin e cila e bëri të mundur ardhjen e ti këtu në kryeqytet, një agjensi e re e cila do të realizoj shumë evente gjatë sezonit veror, por jo vetëm në kryeqytetin tonë. Prezantojmë me një herë me miqtë që do të kemi sonde në studio, DJ Dario, buonasera. Buonasera. Maria Pia. Ciao, buonasera. E Sergio. Një broma. Sergio në fakt është shqiptar, ka lindur në Itali. Atje jeton, po është një nga menaxherët kryesor të agjensisë e cila tashmë, përveç se në Itali, ka hapur degën e saj edhe këtu në Shqipëri, dhe që do të realizoj shumë evente, me të vërtetë mrekullueshme, një prej tyre ne do t'a prezantojmë dhe gjatë emisionit të sotëm. Por, le të flasim pak sa me Dario në fillimisht. Dario. Dario, kjo është hera jote e parë që vjen në Shqipëri? La terza volta. Jo, është hera e tretë që më vjen në Shqipëri. Come ti sembra? Si po të duket Shqipëria? Non ti ho capito, scusa. Come ti sembra l'Albania? È bellissima. Bel shumë e bukur. Moti është I mirë dhe hahet mirë. Ka njerëz të bukur dhe them se më pëlqen. Mund na tregoni pak për punën tuaj? Allora, në të ardhmen apo në përgjithësi? Lavori in generale. In generale, poi parliamo anche per Në fillim në përgjithësi dhe pastaj flasim edhe për planet e së ardhmes. Ho fatto tantissimi dischi. Kam bërë shumë diskje me artisti Liza Millet, Inai Day, Sabina Pop, e cila fatkeqësisht ka vdekur. Inizialmente ho fatto più veramente solo. Si fillim bëja vetëm funk soul me instrumente live. Tani po përpiqem të shkoj më tepër pas muzikës moderne. Di andare diventare o di andare un po' con la musica moderna. Cosa farai oggi per Çdo të bësh sot për gjithë ta njerëz që janë sot në Majtaj? Arrivare a Majtaj. Cosa faccio? Con la musica. Darò di tutto di più. Do jap më të mirën, maksimalen. Ne sigurisht ja të presim dhe besojmë se do japësh sepse kemi dëgjuar për ty muzikën tënde, si dhe suksesin që ke patur. Abbiamo sentito molto di voi, abbiamo sentito la tua musica e anche sentito per il vostro successo, quindi siamo sicuri per questo. Grazie, fa piacere. Flasim pak sa edhe me Maria Pien, e cila është edhe menaxhere kryesore, e cila ka sjell, ka bërë të mundur që Dario të vinë në Shqipëri, por sigurisht edhe organizimin e një sër eventesh të tjera që do të realizohen gjatë verës. Maria, voglio parlare un po' anche con te. Buonasera. Buonasera. Buonasera qua TV. Allora, mi puoi parlare un po' per la tua agenzia e I tuoi progetti? Allora, vabbè, la mia agenzia ha un'esperienza. Agjencia ime ka më shumë eksperiencë në Itali dhe ky projekt në Tiranë ka lindur para 2 muajsh. Nasciamo da 2 mesi qui a Tirana e ovviamente vogliamo portare una nuova cultura a livello di management. Natyrisht synojmë të sjellim një nivel tjetër për menaxhimin dhe rezervimin. Ne sjellim dhe prenotojmë DJ të ndryshëm si dhe personazhe të njohur televiziv. Di ospitate con personaggi televisivi. Quindi diciamo che è una nuova sfida che mi sono imposta. Kjo është një sfidë që kam ndërmarrë me kolegun tim Sergio dhe duke qenë se dua Tiranën, dua që ta fitoj këtë sfidë. Tirana e quindi vorrei poter vincere questa sfida lavorativa.
Questo è il tuo primo evento qui in Albania. Cosa dobbiamo aspettare per il futuro? Vabbè, sicuramente questo è l'inizio, infatti. Qui ho vedo un fillimi perché mi sia il GSC DJ to New a livello intercontinentale. Conosciuto a livello mondiale con un'etichetta come Purple Music. Quindi ovviamente. Urojmë që të mund të rritemi më tej dhe të bëjmë gjithmonë evente të bukura, sidomos të sjellim muzikë cilësore ku njerëzit targetojnë dhe të vlerësojnë profesionalitetin ton, gjithmonë në bazë të zgjedhjeve që ata bëjnë për muzikën. Anche la nostra professionalità a livello anche di scelta musicale. Do të flasim pak sa edhe me Sergio, Sergio në fakt Sergio do të flasim shqip, pavarësisht se Sergio ka lindur në Itali, ai sigurisht është shqiptar, apo jo Sergio? Shqiptar, normalisht shqiptar. Dhe Sergio në profesion është DJ. Po, jam edhe DJ edhe me fjalë kam fillu, kam një vit pak a shumë që kam fillu me bo menagerin edhe bashkëpunoj me zonjën Maria Pia. Iq, kam 5 vjet me fjalë, 5 vjet që luj me fjalë boj DJ edhe jam ala në fillimet me fjalë kësaj sajt lavoros me fjalë, kësaj pune me fjalë. Sergio, zakonisht çfarë muzike luan në klube kur ti shkon? Unë luj shumë, në Itali luj shumë deep ose house me fjalë, original house, po me fjalë unë i përshtatem, mundoj të i përshtatem me fjalë klientelës edhe ambientit ku punoj. Është e parë që ti po luam për një publik shqiptar? Jo, për një publik shqiptar nuk është e parë, kam luajtur vjetë në Jalë, tek Aruba Bar me fjalë edhe paka shumë ja di guston me fjalë shqiptarëve, guston muzikale shqiptarëve edhe mundohem për përfitoj. Se zhëm buaj, sa ndryshe janë shiet e italianëve edhe shqiptarëve përsa përket muzikës si luhet? Me qënëse ti ke patur mundësi që ti prekësht të dyja këtë pjesë. Unë me muzikë italian, me në Itali për shembull punoj shumë ke deep house edhe tech house. Është një muzikë me fjalë që është përmirësu në Itali edhe kanë me fjalë një kulturë muzikale e tillë që panojnë me fjalë ka edhe ambiente ndryshme me fjalë. Po prap në verë për shembull luhet komerciale, si luhet për shembull tu në Shqipëri, luhet edhe në Itali. Vetëm se në Itali me fjalë janë avancuar me fjalë shik me muzikën edhe pranojnë kulturë muzikale ndryshme. Po prap edhe komerciale më pëlqen shumë ambienti shqiptar, po pëlqen shumë klientela shqiptare nëpër lokale, nëpër ambientet lokale. Edhe hiç. Besoj se gjatë gjithë verës do jesh bashkë Marian me MPS Agency për gjitha eventet të cilat do të realizohen. Po, shpresoj të punojmë il più possibile, si thuhet, sepse tashi kam një çik vështirësi me shipet, po me pak fjalë shpresoj të punojmë të pamundurin, me fjalë të bëjmë pamundurin që të sjellim ne novitetin me fjalë figura e menaxherit artistik në Shqipëri. Që me fjalë ka, po me fjalë nuk është e perfekcionuar me maksimum si në Itali, si janë në aty këna. Urojmë që gjithçka të shkojë mirë në punën tuaj, ne sigurisht evenimentet duam.